Republika Naru ka një popullsi më pak se 11.000 banorë. Është kombi i tretë më i vogël në botë pas Monakos dhe Vatikanit. Ky ishull i vogël pësoi një rënje ekonomike të menjëhershme. Dim që burime natyrore mund të kenë një ndikim të madh në ekonomitë e shumë vendeve. Mendoni për pasurinë e madhe të naftës që guxojnë shumë për shteteve të gjirit persik. Por kur nuk menaxhohet siç duhet, pasuria e burimeve natyrore ndonjëherë mund të sjellë më shumë dëm sesa përfitime në plan afatgjat. Prandaj shumë ekonomistë kanë diskutuar aq larg se të flasin për mallkimin e burimeve natyrore. Ky kombi vogël është ndoshta rasti më i mirë studimor për të kuptuar se mos menaxhimi i duhur i tyre mund të sjellë rënje të ekonomisë. Por mekanizmat ekonomike të përdorura mund të nxisin ulzim, por edhe mund të shkaktojnë rënim të ekonomisë në nivel të lartë. Si u bën Naru vendi më i pasur në botë, por nga ana tjetër çfarë gabimesh bën ata që i çuan në shpërdorimin e kësaj pasurie? Naru zbuluar për herë të parë nga europianët në 1789. Kur një anije britanike i kaloi pranë një pjese toke të mbuluar me një pllaj të gjelbër, të mbushur me palma. Bukuria natyrore e ishullit bëri që britanikët e quajnë atë Pleasant Island. Disa dekada më vonë, të huajt e parë u vendosën në Nauru, i cili është një treta madhësisë së Manhattanit. Një gjeolog britanik zbuloi mineral fosfati me cilësi të lartë. Rreth fundit të shekullit të 20 u zbulua se 80% e ishullit ishte i pasur me minerale. Të drejtat e minerave i u shitën shpejt Gjermanisë, e cila ishte kolonizatori i Naurut në atë kohë. Në vitet në vijim, rreth 80 milion tonë të kësaj lëndë të vlefshme u eksportuan nga ishulli i vogël. Një luftës së parë botërore, Australia shfrytëzoi rastin dhe rrëmbeu Naurun për vete, ishullin në këtë pikë sapo ishte bërë një vend minerash në det të hapur. Fatkesish, në këtë kohë, dekada të tëra minerash kishin shkatëruar tashmë pjesën më të madhe të peizazhit natyror të Naurus. Një luftës së dy botërore, Japonia pushtoi ishullin dhe përhapi terror në Nauru, duke përfshirë kampet e punës së detyruar. Në fund të luftës së dy botërore, vetëm 600 naurugian mbijetuan. Pasi lufta mbaroi dhe Japonia u dorëzua, ishulli u dorëzua sërish australianëve. Shfrytëzimi i thesareve të ishullit vazhdoi. Në vitet midis 1945 dhe 1968, aktivitetet e minerave të fosfatit arritën nivele të reja rekord. Kur naurugianët më në fund arritën pavarësinë e tyre, askush nuk detironte më të nxirrnin fosfat, por deri në këtë pikë e gjithë ekonomia e tyre tashmë rrotulloi rreth eksportimit të këtij burimi natyror. Ky ishull ka një popullsi të vogël që nuk ishte aftë të bënte asgjë tjetër përveç zhgërmimit të shkëmbimeve me vlerë të çmuar nga toka. Mendësia e kombit të tyre dhe pozicioni i tij izoluar në botë nuk kuptonin se shumë industri thjesht nuk ishin të realizueshme. Minerat e fosforit i kishin sjell ishullit shumë avarazh, ata nuk kishin infrastrukturë për të zhvilluar ndonjë industri tjetër, as nuk kishin asnjë mënyrë për të konkurruar me vendet e tjera që ishin më të zhvilluara industrialisht. Ishte tashmë e dukshme se furnizimi me fosfat do të mbaronte brenda një kohe të shkurtër. Pak më shumë se një dekadë pas pavarësisë së tyre, Nauru përshëndet ndërkombëtarisht si vendi i vetëm më i pasur në botë për frymë. Në vitin 1981, ata kishin një prodhim të brendshëm për frymë për 27.000 dollarë, që përkthehet në 88.000 dollarë sot. Për krahasim, prodhimi brendshëm bruto i SBA-s për frymë ishte 14.000 dollarë në atë kohë, kjo të thotë se Nauru ishte dy herë më i pasur se mesatarja amerikane. Sigurisht që prodhimi brendshëm për frymë është larg nga një madje perfekte, por prodhimi brendshëm për frymë është ende mënyra më e lehtë për të krahasuar ekonomitë me njëra tjetrën dhe na jep të paktën një parafrim të papërpunuar të standardeve të jetesës. Me pasurinë e tyre të bollshme me fosfat dhe pavarësinë politike, Nauru po ishte në ritëm mjaft të mirë. Pyjeve të sportit u thuhet të tërhiqen në kulmin e suksesit dhe shumë njerëz në Nauru endoqën këtë këshill. Në fund të fundit, ata mund të mbështeteshin lehtësisht në arsimin dhe kujdeset shëndetësor falas nga qeveria dhe honoraret nga fitimet e fosfatit. Shumë banorë zgjodhen të mos punonin. Në vitin 1980, një epidemiolog deklaroi se Nauru kishte një epidemi obeziteti. Faktorët themelor ishin rritja e pasurisë dhe mënyra e përzgjedhjes së ushqimeve që konsumonin qytetarët. Në vitin 2002, vendi u rendit më i keq nga 170 vendet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për sa i përket indeksit mesatar të masës trupore. Ushqimet e shëndetshme vendosë si kokosi dhe peshku u zëvendësuan nga ushqimet e importuara. Shëndeti i dobët i fuqisë punëtore mund të ketë dhe pasojë të rënda ekonomike, ku shumica e qytetarëve në këtë vend ishin obez. Duhanet dhe birra e tepërt ishin gjithashtu të zakonshme. Amy McLean, një antropologë në Universitetin e Oxfordit, komentoi qëndrimin e saj me fjalët: "Unë pata fatin të gjeja një perim në javë." Është mjaft interesante se njerëzit që jetojnë në Nauru janë mjaft të arsimuar dhe të vetëdijshëm për rreziqet që lidhen me ushqimin e keq dhe obezitetin. Nuk mungojnë programe shkollore që ndërgjegjësojnë njerëzit të konsumojnë ushqime të duhura.
Dekadat e minirave të fosfate shkatëruan mjedisin natyror në një mas kaq të madhe, sa që industria bujësore u bë pothuajse inekzistente. Porunja ekonomike pas mbarimit të fosfatit bëri që shumica njerëzve që jetonin në Naru të mund të përballonin vetëm ushqime të lira të përpunuara. Gjatë viteve koloniale, populli i Naurus mori vetëm një pjesë të vogël të pasurisë krijuar nga minirat e fosfatit, duke pasur parasysh këtë sfond, ishte më tepër nevoja ekonomike ajo që i shtyu ata të vazhdonin minirat, pas pavarësisë dhe jo lakmia. Të detyrohesh të importosh të gjithë mandrat për fshir ushqimin dhe ujin nuk është një mënyrë e qëndrueshme jetese. Meqense gjithë vëmendja shkoi te minirat e fosfatit, askush nuk shqetësoi të humbiste kohë në prodhim apo bujqësi. Toka bujqësore ishte shfryzuar për aktivitete minerare. Shumë të ardhura nga bumi fosfateve ishin investuar jashtë vendit. Ndërkaqë, mashtrimet të bën vendin të humbiste shumë nga investimet e tij, duke shtyrë përfundimisht Naurun në prag të falimentimit. As zhvillimi i depozitave dytësore të fosfatit nuk e ndryshuan kolapsin e afërt ekonomik. Vendi postoi krizë, por kushtet e bankës qendrore falimentoi. Në këtë pikë, Nauru ishte plotësisht i shkatëruar dhe kishte një prodhim të brendshëm bruto të vogël, prej 32 milion dollarë të përshtatur për inflacionin. Papunësia u rrit në 90%, ku vendi ishte më i pasur në botë vetëm vitin më parë. Fatkesish, ky është vetëm fillimi i një prej kapitujve më të errës si rezultati mirimit ekonomik me të cilin u përballë Nauru në fillim të shekullit. PPP-ja sa shpërndan një popullsi të vogël prej më pak më shumë se 10.000 qytetarësh. Rritja ishte e fortë në vitet 1970 dhe 80, pasi eksportet e tyre të fosfatit i lejuan ata të bëshin vendin më i pasur në botë. Por pas mbërimit të fosfatit në vitet 1990, prodhimi brendshëm bruto i tyre ra më shumë se 90%. Sot industria kryesore në Aurus janë qendrat e paraburgimit të refugjatëve, ndërsa ky mbitet një burim fitimprurës të ardhurash për vendin, ai nuk ka investuar në krijimin e infrastrukturës që do të krijonte industri më të avancuar në vimësi.